Aktori Vlerim Destani ka vendosur që këtë vit të martohet. Pyetje se kush është vajza e cila ja ka pushtuar zemrën, ai u përgjigj shkurt. Nuk dëshiroj të jap emra, ndoshta ende jam në kërkim të dashurisë. E tash ecë me revers se a do të martohet, apo kjo ka qenë vetëm dëshire familjes së tij. Unë po shkoj në luftë. Shqiptari i cili vepron dhe jeton në Zvicër, Valton Krasniqi, si duket me seriozitet e ka marrë punën e depërtimit në tregun botëror të muzikës. Pasijës e jetës dhe kthjellut, të cilët patën në zëng se kush ishte i pari në MTV, i treti për pa bërë zhurmë është edhe Valtoni. Javëve të fundit kënga e tij Did You Know po transmetohet në këtë kanal gjigant muzikor. E kjo sipas tij nuk do të jetë edhe kënga e fundit. Motra nga Shqipëria Vilma dhe Greta Zenelaj kanë themeluar ndoshta të parën shtëpi filmi shqiptare në kodrën e famshme Hollywood. Bën emrin Colored Films dhe këtë vit do të prodhoj projektin e tyre të tretë. Ato thanë se janë shumë krenare dhe shumë të lumtura që po ndjekin dhe po realizojnë ëndrrën e tyre. Aq më tepër që janë në Hollywood ku shqiptarët janë të pak. Motra Zenelaj kanë treguar se gjithmonë mirpresin bashkëpunim me artistë të tjerë shqiptar, të cilët janë në industri dhe kanë të njëjtin pasion dhe dëshirë. E shqiptarët kishin qenë për gjithë shka. Erza Haliti, një 20-vjeçare e cila jeton në Idaho të SBA-ve, vjen nga Mitrovica. Edhe një kosovare tjetër që na zbardhi fytyrën. Ajo u shpall më e bukur ndër më të bukura. Titulli Miss Idaho 2011 i takoi asaj. Por përkundër faktit që u shpall fituese e këtij shteti, ajo në garën e Miss Amerikës nuk arriti të hyjë në 8 finaliste. Me rëndësi pjesëmarrja. Arta Dobroshi është aktorja parë kosovare që shkel tepiu në kush në festivalin prestigjios të filmit Sundance Film Festival. Festivali ka nisë rrugëtimin 10 ditor me 20 të këti muaje. Në mesin e kineastëve nga Bar Bota, ajo do të prezentohet me filmin 25 minutësh Baby, në regjitë Daniel Mulloy, ku luan rolin kryesor. Baby do të luftoj për çmimin bashkë me 14 filmat të shkurtur nga vende të ndryshme të botës. Je veux pas que ça rate, moi aussi, je veux mon argent. Nga deti po kthehet në tokë. Kësaj radhe, Leonora Jakupi vjen me një klip të ri. Gjirimet e këngës Koha Stafaj kanë filluar këtë javë në Gjakovë për të vazhduar më tej edhe në Prishtinë. Kësaj radhe, Leonora është duke bashkëpunuar me produksionin vendor Imagine, të cilve ua ka besuar punën. Klipi pritet të përfundoj dhe të dalë në treg gjatë muajit të ardhshëm e natyrisht do të shihni në privatë.